Përshëndetje nxënës. Sot së bashku me mësuesen do të punojmë një temë si more që lidhet me drejtshkrimin, përdorimi i dy pikave dhe i pik presjes. Vendosni shenjën e piksimit që mungon sipas mendimit tuaj. Mësuesja do t'u lexoj fjalit dhe ju përpiqeni që të vendosni shenjën e piksimit që mungon sipas mendimit që ju keni në lidhje me përdorimin e dy shenjave që ne prezantuam në fillim të orës mësimore, pra dy pikat dhe pikpresja. Na një frashëri ka shkruar, pun pun natë e ditë që të shohim pakës dritë, disa pemësi, portokajt, limonët, mandarinat, i pjekin frutat e tyre në dimër. Ky me katër veta u vendos kundrejt kryeportës së Kështjellës, të tjerët kundrejt livadishtave nga ana e Tiranës. Pra, mundohuni të vendosni shenjat e piksimit, dy pikat ose pikpresjen. Verifikoni saktësin e përgjigjeve tuaja me këto që do të prezantoj mësuesja. Na një frashëri ka shkruar, dy pika, hapim thonjzat, pun pun natë e ditë që të shohim pakës dritë. Disa pemësi, dy pika, portokajt, limonët, mandarinat, i pjekin frutat e tyre në dimër. Ky, me katër veta u vendos kundrejt kryeportës së Kështjellës, pikpresje, të tjerët kundrejt livadishteve nga ana e Tiranës. Kalojmë fillimisht në prezantimin e njohurive që lidhet me përdorimin e dy pikave. Dy pikat shënojnë grafikisht një pushim që zgjat më pak se pika dhe më shumë se presja. Ky pushim është pothuajse i njëjtë me atë që bëjmë kur përdorim pikpresjen, por është më i theksuar. Për shembull, ishte si impir, nuk lëviste dot as gjë. Dy pika. As duart, as këmbët. Dy pikat paralajmërojnë fjalët që riprodhohen në ligjëratën e drejtë, sqarimin a shpjegimin e diçkaje të thënë në pjesën e parë të fjalisë, numërimin e një vargu shembush e të tjerë. Dy janë tragjedit. Dy pika. Të mos kesh çdo do zemra në jetë dhe ti kesh të gjitha. Dy pikat vjen në rastet e më poshtme. 1. Përdoren para tingull imitimeve, kur vinë pas fjalve që paralajmërojnë. Në degët e një portokalli, ja thoshte përvajshëm një kumri, gu, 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 pra kemi përdorimin e dy pikave. 2. Përdoren para një vargu gjymtyrësh homogjene. Mbeten dy rrugë, dy pika, të nisemi që sot, ose të presim treni nesër. 3. Përdoren para fjalve, për shembull si që janë, fjalë që paralajmërojnë një numërim. Në folklor pasqyrohen cilësit më të mira të popullit tonë si, dy pika, ndjenja liridashëse e patriotizmit, besa, nderi, mikpritja, mençuria e të tjerë. 4. Përdoren në fund të një formulimi ose regule, pas së cilës rinditen një ose më shumë shembuj që përdoren për ilustrim. E ruajnë tonë në shkrim. Dy pika. Do të shkoj, do të kem shkuar. 5. Përdore midis numrave që tregojnë orët, minuta dhe sekondat. Kalojnë orën 13, 2 pika, 30 minuta, 2 pika, 05 sekonda. Me 2 pika mund të ndahen edhe dy fjalit të bashkuara pa lidhëza. Ju kujtuam me njëherë. 2 pika. Duhet të këshilloj me shokun. Mësuesi pa orën. 2 pika. Pas 20 minutash do të fillonte mësimi. Këtë bëm edhe ne, dy pika, rah mendimet tona. Kalojmë tani tek përdorimi i pikpresjes. Pikpresja shënon grafikisht një pushim më të gjatë se presja, por më të shkurtër se pika. Në përgjithësi, ajo ndan në një mënyrë më të prerë se presja, por më pak të theksuar se dy pikat. Pikpresja përdoret në rastet e më poshtme. Përdoret në fjalit e bashkërenditura ose në fjalit e bashkuara me syre pa lidhëza, kur ato janë mjaft të zgjeruara, pra kur kanë fjalë të shumta përcaktuese. Ky me katër veta u vendos kundrejt kryeportës së Kështjellës,
pikë presje, të tjerët kundrejt livadishtave nga ana e Tiranës. Përdoret për të shënuar një ndarje më të madhe se sa shënon presja. Rret u dyndën në veri dhe rënduan bikurizin e majës së rungajës, pikë presje, kurse në jug, si kur të kishtë dal nga drurët e pyllit, rëshqiti vjedhërazi një hën e madhe. Përdore në shënimet të ndryshme bibliografike, për shembul, Gjuvani Aleksandr, fjalë dhe shprejje të Shqipes, studime filologjike 1971, numri 4, faqa 193, vendosin pikë presje 1972 e të tjerë. Pra këto ishin disa raste të përdorimit të pikë presjes. Kalojmë tani në disa ushtrime që lidhen me rregullat që sapo prezantuam në lidhje me përdorimin e dy pikave dhe pikë presjes. Çfarë ndan pikë presja dhe çfarë paralajmërojnë dy pikat në fjalit e më poshtme? Atë mbrëmje e mbuluar në një organ, ajo mendoi për të gjitha. Kujtoi jetën e saj. Dy pika. Fëmirin, kur këmbëzbathur briste udhve të fshatit, pikë presje. Nënën plake të dobët gjithnjë të heshtur, pikë presje. Baban punëtor të ndershëm, por për herë të mbyllur në vetvete. Pikë presje, vëllan e dashur, por të largët. Kallëzuesi mund të shprehet me një folje të vetme. Dy pika. Shtatorja qëndron në mes të qytetit. Pra, duke ju referuar njohurive që ne prezantuam, ju dalloni çfarë ndan pikë presja dhe çfarë paralajmërojnë dy pikat në fjalitë që mësuesja sapo lexoi. Vendosni pikë presjen dhe dy pikat në fjalitë e më poshtme. Skënderbeu ka thënë: "Lirin nuk e solla unë, atë e gjeta këtu mes jush." Ibiri kishte gjithë të mirat, qe punëtor, prishanik nuk qe, vese nuk kishte. Ishte trim i madh rrap guri, prandaj e donin dhe e nderonin në gjithë gorën. Ilia Dilo Sheperi, Gramatika dhe Sintaksa e Gjuhës Shqipe, Vlorë 1927, faqa 40. Kristaj Cipo, Gramatika Shqipe, Tiranë 1929. Mendoni se cili prej jush për të vendosur pikë presje dhe dy pikat në fjalit që mësuesja sapo prezantoi. Ndërkohë shohim saktësinë e zgjidhje sa ushtrimit. Skënderbeu ka thënë, dy pika, lirin nuk e solla unë, atë e gjeta këtu midis jush. Ibiri kishte gjithë të mirat, dy pika, qe punëtor, prishanik nuk qe, vese nuk ishte. Ishte trim i madh rrap guri, pikë presje, prandaj e ndonin dhe e respektonin në gjithë gorën. Ilia Dilo Sheperi, Gramatika dhe Sintaksa e Gjuhës Shqipe, Vlorë 1927, faqa 40, pikë presje. Kristaq Cipo, Gramatika Shqipe, Tiranë 1929. Detyrë shtëpie. Formuloni nga tri fjalinë të cilat të përdorni, pikë presjen dhe dy pikat. Shpjegoni përdorimin e tyre. Pra, përdorimi këtyre shenjave të pikësimit me cilat. Rregulla lidhet që ne prezantuam. Faleminderit për vëmendjen tuaj, miru takofshim në orën e ardhshme.